hvað sem þetta er. Hljóðs lenda históri sem er nýmint ekonomík, júslega þannig í bar. Dótt meðum í með hljóðið brugísme, fótt er minna þeim kjóðsni sem hljóðs na brugísi. Pýrðið bara ekki na börð að honum, þess hvort fylón kjó históri með nýmint ekonomík. Kynir bara ekki. Bóðið fjall bara histori, histori në veçanti ama e mendimit të ekonomi. Pra nuk është histori e përgjithshme, por është e mendimit me cilin lidhet ekonomia. Mendimi i cili promovon flet për ekonomi, si pra duhet jetë, si duhet zhvillohet e tjere tjere ekonomia. Kur fillon e lind ky mendim? Janë tuto historianët e ekonomisë që merë me këto dhe kësi pyetish, janë të ndarë. Shumica dërmuese, besojnë se historinë me mendimin ekonomik nisë në shekullin 18, kryesisht me botimin e librit të Adam Smithit, Pasuria e Kombëve. Pasuria e Kombëve u botua në 1776 si libër, dhe ishë libri themel i ekonomisë, ekonomisë politikë. Historia mendimit ekonomik studion kryesisht ekonominë politike. Ekonomia politike ka të bëjë me prodhimin, me lidhjet mes prodhimit dhe shtetit dhe ligjeve, e këto. Ka të bëjë ekonomia ekonomia politike. Pra, fillon zakonisht shumica e historian dhe filozofe ndoshta, apo dhe ekonomiste, bien dakord që fillimi është tek shekulli i 18, me librin e Adam Smithit, Pasuria e Kombëve. Mirë po ka dhe shumë të tjerë, të cilët nuk janë i këti mendimi. Nuk para e pranojnë të gjë. Pse? Sepse fakti është, nuk me fjallë për mendim ekonomik. Kur themi për mendim për diçka, mendim historik, mendimi matematikor, mendimi filozofik. Tendenca është të shkojmë gjithmonë prapa në kohë, te Greqia e lashtë, aty kanë dalë shumica e fushave të shkencës. Pra qoftë se duam që të gjejmë zanafillin e një fushe të caktuar të shkencës, tendenca është të shkojmë prapa në Greqin e lashtë. Është e vërtet që Grekët e lashtë nuk u morën me ekonomi politike, me pyetjet cilat merre tani shkenca ekonomisë, si të rrisin prodhimin për shemb, si të alokojmë si ta shpërndajmë, por u morën me tematikat e caktuara të cilat ndikojnë ose të cilat janë pjesë e kësaj fushe që quajmë shkencë ekonomike, pra normalisht duhet të jenë edhe pjesë e historisë të këtij mendimi ekonomik. Këto çështje, të cilat janë marrë tek lart, është përfshirë çështja e drejtësisë, çfarë është drejtë? Si duhet të shpërndahet diçka? Çështje morale, jo sigurisht. Si duhet të shpërndahet? Çfarë është drejtë të bëhet? Sa duhet të punoj? Kush duhet të punoj? Si është lidhja mes punës dhe të ardhurave? Këto janë gjëra me cilët janë marrë edhe Grekët e lashtë. Ndaj dhe tendenca është të shkojmë pas në kohë për të gjetur zanafillin e kësaj dënde. Një arsye ekstra për cilën vendosa unë personalisht të shkojmë prapa në kohë dhe të merremi me Greqinë e lashtë, anë me Greqia e lashtë, edhe mandej, të shkojmë derisa matatë dhe smithit, shkojmë se të dhe ku të shkojmë, është për një arsye pse zgjodha këtë libra që ju kam rekomenduar, është fakti që jeni student vitit të parë. Dhe normalisht kjo lë nuk duhet jemi vitit të parë, duhet jemi pak vitit 2 ose vitit 3. Dhe sepse studentët duhet të kenë të qartë për gjërat për cilën po flasin. Duhet qartësoj, duhet të kenë të qartë si është çfarë nocione është ai që do përdorim këtu. Sepse nuk do shpjegojmë këtu nocion, do përdorim këtë nocion e të kuptojmë se si është përdorur në kohë. Ndaj kjo është diçka e vështirë,
Daj, vendosa que talvez se impacta uma filosofia, que eu acho também interessante, se você está com isso, que você está a game student, que você tem que ir, que você tem que ir, e nem por ciência econômica, tu pode falar por história, sa interessante, muito tu pode querer que eu vi, me suor, me formule em tabela. Daj, pra, për këtë arsye, vendosa që ta kthejmë tabelën pak më filozofike të lëndën, duke shkuar pas në kohë në Greqinë e lashtë. Si që thash, kur fillon në shekullin 18, fillon shekullin 18 nga përpjekjet për të shpjeguar disa sjellje sociale. Të shohim më pas ato çfarë për çfarë bëhet fjalë. Është ama një veprimtari njerëzore, shkenca ekonomike, është një veprimtari njerëzore. Përderisa është veprimtari njerëzore, ka lidhje të drejtë për drejtë me filozofinë politike dhe me filozofinë në përgjithësi. Ndaj dhe nuk është e rastit që shkojmë kthehemi mbrapa në kohë Greqia e lashtë. Shohim këta filozofat si Platoni, Aristoteli e të tjerë. Një diçka që na mëson historia, që na tregon historia, është do ketë gjithmonë në çdo fush, në çdo shoqëri, ka pasur gjithmonë probleme. Sa do të avancuar të kenë qenë kohë shoqëri, apo të pa avancuar, sa do luftarake apo paqësore, sa do të pasur apo të varfër, gjithmonë ka pasur probleme. Dhe Greqia sigurisht ka pasur shumë shumë probleme. Ka pasur vërfëri, ka pasur polarizim. Ky polarizim i çfarë sjell? Si e sigurisht revolta nga një anë, nga anë tjetër ma sjell diçka që nuk para shihet sot, ose mirë, shihet po një formë tjetër e saj. Pra kemi revolta, kemi dhe emigrim. Emigrimi tani është emigrim, shka nga një shtet në një shtet tjetër. Atëherë nuk ka qenë emigrimi vetëm kështu, ka qenë ndryshe, ka qenë ikim të organizuar nga shteti jonë dhe hapim ose më mirë bëjmë një koloni diku tjetër. Kemi një tokë, e zaptojmë atë tokën, hapësirë, bëjmë koloninë tonë. Pra kemi varfëria që masë, varfëria sjellë koloni të e. Durrës, për shembull, është një koloni. Koloni e vjetër greke. Mi po, kini parashtu që kur kemi lëvizje të popullsisë nga një vend në vendin tjetër. Tregon që çfarë lëvizje të popullsisë si bësh në atëherë. Bësh me tokës vjen nga deti kryesisht. Është më e thjeshtë lëvizje nga deti sa nga tokë. Ndaj që të lëvizësh, të themelosh, të ndërtosh koloni të tjera larg qendrës, qendrës Athinës së Sparta atëherë, qytetet më të mëdha, është diçka e rrezikshme. Pra duhet që minimalisht të kesh flotetare të fuqishme, anije të mbaja, të sigurta më saktë, edhe ushtri për të mbrojtur koloninë. Koloni nuk bëhet asnjëherë në pyll, në male, ku s'ka asgjë. Bëhen diku në toka pjellore ku shanset janë të ketë indigjen, të ketë banor vendas. E çfarë do bësh? Kështu të përzesh vendas, ose do t'i inkuadrosh në dhe inkorporosh në atë që po themelon. Do që qoftë, duhet një ushtri e fuqishme. Dhe Greqia e lashtë sigurisht atëherë kishte qytet shtete shumë të fuqishme. Athena ishte kryesore. Pra, për të mbështetur këto, le të quajmë politika zgjerimi. Vendos Athena të hapë një koloni. Sigurisht. Do të quajë ushtrin të mbrojë kolonizatorët. Pra këto politika zgjerimi, zgjerojnë, Athena zgjerojnë, pushteti i Greqisë tjetër, duan një histori të fortë. Mi po shëndodhë, aty u ke shumë historira të forta, e më falë shumë ushtri të forta. Aty u ke edhe kundërshtime të fuqishme, ke interesa të forta. Shanset pra janë që aty ku janë ushtrit, të ketë edhe luftë midis këtyre ushtrive. Sigurisht, duke qenë të pakta
Luftrat na angreshin e lasht. Ma e... Me të gjuara ishte lufta e famshme e Peloponezit. Lufta e Peloponezit që filloi në 431 para erës së re, e mbaroi në 404 nëse nuk ka kohë. PS para erës së re. Lufta për në Peloponez. Lufta e Peloponezit e shtoj Sparta. Shumë është shtërëpse. Luftë për vezën morën pjesë dy super fuqit e saj kohë. Ishte Athena, ishte dhe Sparta. Këtë dy super fuqit e Grekisë atëherë. Kishën dhe sikurisht disa satelit. Qytet shtetë satelit. Disa ishën me Athena, disa ishën me Sparta. Kishën koalicionet fuqishme. Më i famë që sigurisht ishte i Athenës. Athena ishte qytet shumë i zhvilluar. Shumë i zhvilluar sa Sparta, minimalisht në aspektin e mendimit. Filozofia, kërësisht në u zhvilluar. Lufta Peloponezit, ndori fituar sa Sparta, Sparta kishte një administrim dyshe nga Athena. Athena ishte më demokrate, po kur flasë për demokraci në Athenë e lashtë, mos të shkojmë me një demokraci si teorikisht e mendojmë ne tani demokracisë. Ku çdo qytetar ka drejtë një vote, ka drejtë të zgjidhë dikë, ka drejtë flasi, etj, etj. Në Shqipëri asë bëhet fjallë, nësë kemi demokraci në Shqipëri, po në përgjithësi po e them. Demokracia lindi në Athenë, themi. Mirë, po nuk ishte tamam demokraci, kështu siç e mendojmë ne tani këtë demokraci. Demokracia në Athenë ishte vetëm e elitës. Elita më merrte pjesë në këto vendime që merreshin për ato që influencojnë të gjithë, pra vendimet që merreshin për qytetin. Ishte elita ajo e cila vetëm dhe meshkujt sigurisht femrat nuk ishin drejt vote. Në para luftës së Peloponezit kishte revolta të ndryshme. Kishte revolta nga Gjelash, në Megara për shembull, në 620 para erës së re, në Samos, në 421, në Chio, etj. Dhe këto revolta kryesisht ishin zhvilluar nga të varfrit kundër të pasur. Pra shikoni, gjithmonë ka pasur luftë mes të varfërve dhe të pasurve, gjithmonë ka pasur revolta nga ana e të varfërve. Ndaj dhe nuk duhet ta idealizojmë këtë realitetin e vjetër. Thonë shumë shpesh, ha me lukë florisë në kodë zogut. Kone zogut e idealizojnë, ishin mirë gjë, realitë komunizmi që ka të gjitha. Erdhe këta, pas komunizmit, mund temi që okay, prapë, këshojnë ke koha zogut, atë ishin gjërat. Të begata ishte periudë e begatë një fjallë. Nese, ka gjithmonë, ka pasu gjithmonë probleme shëqërore. Shumë probleme shëqërore quen në revolta. Lufta e Peloponezit u fituan nga Sparta, në përshë luftë shumë e zjallë shumë vite. I Athena doli shkatëruar nga luftë, po edhe Sparta nuk është se kishte shumë përfitime. Megjithatë ndonë se kishte revolta shumë në Greqinë e lashtë, nëse kishte luftë të mëdha. Një gjë ishte e dhënë që nuk ndryshonte, nuk duhet ndryshonte. Fakti që Grekët qenë pjesë të qytetit, polis. Pjesë e qytetit tjesh pjesë e qytetit që dhe thotë. Tjesh pjesë e qytetit dhe thotë që ligjë është i pakundërshtuar. Ligjin të tha, të gjësh. Ligji duhet të gjërë, nuk duhet të shkelu. Duhet të shkelu ligjit. Kjo ndodh të gjithë botën. Flasëm vetëm për ligjin si diçka jashtë individit. Ligjin
vjen e më detyron dikush ta vendos, ta zbatoj. Jo, e diu që duhet zbatuar. Tu kemi nocionin e vizitant. Antropomorfizmi dhe antropocentrizmi. Antropomorfizm dhe antropocentrizm. Për shkua e këtu. Antropomorfizm dhe antropo... ose anthropo me thë, ose me të, se të tonë. Antropocentrizm. Antropomorfizm. Greek language ishtë antropomorf. Universit të tyri ishte antropomorf. Antropomorf do të thotë që e dim që është diçka gigante e pa fund rreth nesh, dhe njeriu ne jemi një pjesë e vogël e kësaj gjithësie. Një ligje të universit të cilat duhet ne të zbatojmë. Ne jemi një pjesë e vogël. Një nga to ingranazhet e vogla. Duhet të bëjmë atë që duhet të bëjmë. Duhet të zbatojmë ligje. Kjo është antropomorfizmi. Antropocentrizm nga ana tjetër. Antropocentrizmi lindi pas shekullit 17. Jashtë më shumë. Kur doli Isaac Newtoni dhe kryesisht me Newtonin dhe pra po flisim për antropocentrizmin. Atëherë kur doli Newtoni dhe shpjegoi se si lëvizin planetet, ishte kjo diçka gigante për njeriu. Njeriu kishte arritur të kuptonte si funksionon në universiteti. Ishte diçka gigante, sa fuqi jep kjo njeriu. Ne jemi këtu, që një rëthuat rrët nesh, pëse se të jemi, ne jemi të aftë, t'i kuptojmë gjitha të gjera. Asë që tjetër, universi është jone, ne e tim si funksionon kjo gjë. Nuk bëhet fjallë për diçka të vogël, bëhet fjallë për planetës, si lëvizin planetës, si përshë dielli. Toka. Pra, gjera që në lashti i quanin hyni. Që kje kishtë, zdo planet kishtë, ishte planetë përshemë kanë emra hynish. Hynish të greqis lash. Gjitë planetë. Pra, kështë, greqët ishte antropomorf. Dim, që është diçka gjigante rrët nesh, dhe një pjesë e saj. Dhe duhet cilë i nështu, si që në atakon. Një nga to, është, një nga këto mënyrë e asjeli, është që nuk duhet të kundëshoj piqë. Piqë është i dhe. Më di nëse e keni parë, e keni lezuar, duhet të Antigone Sofokliut. Sofokliut ishte nga të gjandëm dhe i grekë. Antigone ishte... Vajza e Edipit. Historia ishte kështu që Edipi ishte dy djeme, Teokleon dhe Polinikin, ishte dy vajza, Antigone dhe Elektron, si ka pojnë. Në Thiv ishin njëherë të dy vlezit, pasi ti që Edipi ishin dhe në dakord, që një vitë sundon të njërë, një vitë sundon të tjetëri. Mirë po, pas vitët parë, një vla tha, jo, do vazhdojnë në sundoj. Vla tjetër u largua, mori ushtri me armisht e qytetit dhe ushtrujnë qytetit, kështë një shka e pa konceptuash me të shka shkundo qytetit. Nuk po gjendej, nuk po di e fituasi, nuk po në shkonte askund në asin drejtim kjo luft, nda ju vendos që dy vlezit të luftojnë me një tjetërin, u vranë të dy, në vdikjen të dy, nda e që bënë, pas të pas të vdikjen të dy,
Kreoni që ishte i pari i qytetit, vendosi të varroste vetëm Jerin vlla. Atë që, jo të që shkoj kundër qytetit, po atë që ishte i pari qytetit, princi qytetit, nuk di si qëtë, si qëtë, si qëtë, si qëtë, vetëm të njërin, tjetër lele dhe hanë egrësirat, për që diçka e pa konceptueshme për njërin. Trupi njëriut është shenjt. Trupi njëriut, njëriut e konsideronë se të shenjt. Duhem të dim ku të varose, ku është, ku sështë. Duhet të dim. Ndaj këtë gjithë përpun të pranon të motra e të vlezëve, Antigona, që qa bërë që e varosi fshehtazi të vlajnë, pas të e u bërë nukën. Vajzdojnë historia, nuk në adëm tu, Antigona kapet, pulgose, tjere nga trojnë ato qështë mjërë. Po thelbi është tu, që nuk pranoj ta linë të vlajnë ato të të hanë në gërësira, të të trupë është shenë. Dhe kur e pyrë dhe përse i këshin nga kapu, si ka mundësi e thanë që ti nuk spazove ligjën e qytetit. Dhe për i e jo, ligjët e mija se janë njërzore, janë hynore. I kështë dea hynisë, hynia pra trupë njërë dhe është shenë. Pra ndaj dhe tha jo, s'ka kuptim të atë ligjët, të hanë qëndë. Ta në egrësia të qenë, këta gjeje që në tërës, kishtë e sishtë egrësirë. Në nejse, ideje ligjë ishte i pak ndërshtuash. Për më tepër, feja në Greqinë lashtë ishte pjesë shëqyrisë, bëjë fjallë për një politeizm. Politeizmi, e dim që atë politeizm, ka një sistem ku ka shumë hyni, të veqë në hyni do Olimpit, për shembu, du me të hyni të famshë të do Olimpit, nga kjo në këtë situatë lind filozofia dhe filozofia lind si kundërshtim ndaj fesë. Nuk bëhet fjalë për shpjegim fetar, por bëhet fjalë për shpjegim filozofik. Tre filozofët e parë ishin Talesi, Anaximandri dhe Anaximeni, të tre nga Mileti. Mileti është në brigjet perëndimore të Turqisë. Lindjet ishë koloni ione atëherë, ioniane. U shvillua shumë filozofia në Greqinë, të sigurisht që e lashtë, e dedim, e dim, e gjitha, e gjitha, aty buroj, aty lindjet, aty u shvillua jashtë masa shumë. Ajo që duhet të theksoj, përveç fakt që u shvillua filozofia, pra ishte shumë filozof. Rilë filozof, Parmenidi, Herakliti, Platon e Aristotelesi, ku ishë po këteshin të ishin para, për Parmenidi, Herakliti ishin para, ishin para Sokratikët, para Zetlin dhe Sokratin, një fjallë. Kishtë edhe një klasë tjetër të veçantë, e cila ishte dhe që e klasa e shkolla e sofistëve, klasë sofistët, shkollë sofistët, që e filozofët e fëthjeshtë sofistët. Sofistët çfarë ishin? Ishin mësues. Ishin mësues me pagesë. Sofistët, duke marrë parasysh që në Greqinë e lashtë ishte shumë e rëndësishme të dinje si të argumentojë. Keni parasysh, debatet atëherë bëheshin, siç bëhet tani për shembull në televizor. Atëherë bëheshin në agora ose në hapsirë, në atë ku t'i shonin gjithë një këtë. Me ishin pjesë të gjithë. Që t'i din ishin publike pra debate, kjo është. E publik debate, anë i publike është në televizor, aty e shonin gjithë. Atëherë ishin në për hapsira, ku unë blirë ishin gjithë. Për dhe isha debate ishte i rëndësishme. Ishte i rëndësishme si ta fitoje debate. Qëfar duhet doje? Që t'i bindje dhe tjerët. Këtë pikrështë të që mësoni sofistët. Që do të thotë çfarë? Si të fitosh debatin, do të thotë që nuk me intereson shumë a kemi të drejt apo nuk kemi të drejt. Rëndësi na intereson, rëndësi ka, pra na intereson, të fitojmë, të dukemi si ku kemi të drejt. Që me njerë, këtu hidhet poshtë ajo ideja filozofike e të drejtës, të drejta është të drejtë. Nuk ndryshon të, kush është e vërtet, kush nuk është e vërtet. E vërteta, duhet pranohet. Këtu e sigur e kundërshtojmë të, pëse se nuk me ndereson e vërteta, ndereson të dukemi në si të vërtet. Demagogë për
Sofismë pare ishin demagogë. Por, nga këndvështrimi filozofik sigur ishë ashu. Ishë ashu, konsiderojshë. Sofismë ishë mësues. Më paguaj të mësoj si të argumentosh. Si të argumentosh. Jo thot, si të shprejë, si të flasësh. Si të fshehësht pa ato... dopsit e tua. Gjitha këto. Si të bësh një orator i mirë. Si të bindesh të tjerë. Pra, sofistët janë mësues për të bindu të tjerë. Ajo që thoshin, që thonin këta sofistët ishe që njeri u është masa e sugjeri. Qa vendosh njeri u është e vërtet? I menja njerët mund të ndryshoj, mund të influencoj. Daj, qëfar na duhet ne të influencoj njerëzit? Në mënyrë që ata të nëjepin drejtë. Qa duhet njerëzit bërë? Njeri u jep të drejtë. Njeri u jep drejtimi, qëfar është drejtë, qëfar nuk është... nuk është drejtë. Pra ka një farë relativiteti moral të. Nuk të intereson shumë a kemi apo s'kemi drejtë, na intereson të dukemi si ku kemi të drejtë. Kjo sigurisht bie ndesh me... me ligjin përgjithësi. Jo me ligjin aspektin nominal të ligjit. Si shpjegohet, si shprehet, qëfar thot ligjit. Po me idejnë që ligjë për shfar është. Ligjë është për të treguar të vërtetën. Për të ndarë të vërtetën nga e gabuara. Por ligjë aplikohet nga njerëz. Me njëse teorikisht është që vërtetë është drejtë, a duhet zbatuar ligjë. Praktikisht. Kemi probleme. Në që ose neve, dalim, shprehemi, në një mënyrë të atyllë, që ti bindim të tjerë, se nuk kemi shkelur ligjë, atë e pregullë. Përdojmë i ligjë. Kjo ndot t'i thamë për gjenë një gjithë botë. E da një sigurisht, po ndot edhe atërë. Pra një përshësh, nuk pojë fjallë që unë sigurisht neve dhe do hezbatojmë ligjë, nështë pojë fjallë një pjesë e qytetit. Nuk mund të konceptojmë vetën i jashtë qytetit. Sokrati, për shemblë, si do flasë më pas, ju dha mundësia ose dhe largohen nga qytetit, ose të tisë në qytet. Dhe përfërë ja qytetit, ishte pjesë e qytetit. Pjesë organike e qytetit. Jemi, si pas shkrosofistët janë, këmë dhe kësa idesë së ligjit. Një nga ta sofistët që ishte Protagora, i famë që Protagora. Si pas Protagora, shëgjeria i përgjit nevojave të njerëzve, nevojave njerëzore. Për këtë shëgjeria. Për t'ju përgjit nevojave njerëzore. Pra, ligjet mund të ndryshojnë. Ndaj, nuk mund të jenë hyjnor. Mund të ndryshojnë ligje. Vjen dy kusht tjetër nga pushtet, ndryshojnë ligje. Se ka mund të jeti ligje hyjnor, pasaj. Jo. Por, si pas Pythagorës, ligje është një konvent mes njerëzve. Një dakordësi. Një ujdi. Një mërë ujdi. Qa të Antigone? Ligjit e mi janë të përtejme, se janë të ligjit të. Kjo është ideja, inda idejsh. Ne, po, jemi pjesë e ligjit. Mirë po, dhe një moment sa ligjit e shpegojnë se që duhet shpeguar, atër nuk kam asë, nuk jam kondër ligjit. Kamë që më dyrëshon të shka, dhe e shpegojnë ligjit një form tjetër, apo dykush tjetër e shpegojnë një form tjetër, atër këtë nuk kërëm pak probleme. Atër kërësh këto kapën sofistët, këtë gjë kapën. Po, jenë pjesë e ligjit, s'duhet më nështuar ligjit, s'duhet fjallë. Mirë po, ligjit po nga njërzit. Nga hynit. Nga hynit, për hynit nuk t'i masjë. Kini parës të shtu që përveç aspektit ligjor të fjallës, në kuptim në filozofin gjithmon, të thua që grekët e vjetër ishin pjesë e qytetit dhe nuk duhet të kundërshtohen ligjin, kjo është qka shumë filozofikë. Nuk është fjalla për, në rrasin konkret, lezo që atot ligji, bëj që atot ligji, në aspekt nominatit si shprehet, por qëfar është në thelbë, për të bëjt fjallë. Ky thelbë i ligjit pra burë nga hyni, thonë në tjerë. Erdhën filosofisë e thonë, shka kuptima e po, nuk mund burë nga hyni, për ata zdi e mazgjerë. Njerës të jemi që i bëjmë ligje, njerës të jemi që i interpretojmë, i shpikojmë.
Να η κοτού κρυότερα αψία πρώτο κουντού σου αλήγη. Προνόμα με έτυχε λίγη λίδα με τον Τρέιτον. Και είναι προβλέμ. Προβλέμ είναι ο σκύρι. Και να θέλει πεκτά σοφής τσαβομπάνι. Που κουντούρ στόνι. Το Τρέιτον. Πως χώνει κουντούρ στην Τρέιτον. Το Τρέιτον. Σε Τρέιτον σε Λατίνε. Ε Τρέιτον σε Λατίνε. Και τρεγόν τσφάρ. Τρεγόν και... Μου τα προτώρει σε το δόν. Και ο Ερσπιτσικά επάχ πρανούας με προφιλοζόφι. Πλατώνει Ερσπιτσικά να κοντοστάρα με τα μοδένη της οφίστη. Πλατώνει Ερσπιτσικά να κοντοστάρα με τα μοδένη της οφίστη. Πλατώνει Ερσπιτσικά να κοντοστάρα με τα μοδένη της οφίστη. Πλατώνει Κάθε 1.7 να παγκαστούν κανένα καλύτερο, παρέρεσε, τύχει κάθε 1.7, κάθε 1.7, τρέχει 1.7, τρέχει 1.7, παρέρεσε, τύχου, αυτά είναι δύο τσερόνι, γύρω σε σχούν πέρα το περίοδο. Κατόν είστε Ντζάνας ή Σοκράτη. Σοκράτη είστε νι... Να φιλόφωτο με τον πέντζι τα κόρα. Πλατών είναι να φιλόφωτο με τον πέντζι τα κόρα. Σοκράτη είστε νι... Καρακτέρ να σκρίνει τον Πλατών. Προβέστε είστε Σοκράτη ή Βορτέτ. Πλατών είναι μόνο του Σοκράτη είναι Βορτέτ. Δε είδα φιάλ τεκ σκρίνει τον Σκρόι. Ο Ιφλετσούν για Σοκράτη Πλατών είναι μύρ το φίλε μίσου νουπ είσαι στην τζένα του Σοκράτη. Κουρθένει μου τζένας νουπ μόνο φιάλ πέρ λίδι εσείς για μόν με γιου προσέμου. Και είμαι η κλάς, γιου είναι στουδέντ με. Μου κρυστά μου άμου σου, στο κάτω μου και στη σχόλ. Στο κάτω είσαι ένα ινδιβίτ, δίλτε με παζάρε, φλίσε δισκοτώνται με γέννες. Δισκοτώνται προβλέμε γάμμα τον δρούσκο, γάμμα τον δρούσκο. Δηλαδή είσαι δισάτε ρίγκε εν δείχνει πας στο κράτη. Δεν διγιώνει να το γεθώνε. Δεν πρανώνει να το γεθώνε. Κτάει να Ντζένασιτ, Σοκράτη. Ντιέκασιτ, Σοκράτη. Κτάισι. Πλατών είσαι γύρω. Πλατών νουκ σκρόι άζια. Σα Σοκράτη είστε να ιέτ. Νουκ σκρόι άζια. Γλίξε σου τσάτσα ποεζί να φάτε. Ποεζί τσα ή ντόχι με πας. Είσαι ποέτ, πόρου ή ντόχι ποεζί. Ντόχι ποεζί. Κουρκουπτόι τσα Το μέρες με άρτην έστω, που τον κούμπια κόχε, μπορείτε ρεζίσμα. Το έδες και με πας. Σε. Πρα, ο νης του σχούρε Πλατώνη κουρ Σοκράτη ο εξεκουτού αγκάτη, ο πιο χέλμι. Σοκράτη ο ακουζούα σε κορροπτών τα τρίτη. Πας είχε όμως μπορεί να μπετέ με Σπάρταν, Δον Τζέιν σου κούσιστε φαϊτόρ, κάπον Σοκράτη, με πάθει να κορροπτών τρίτη, που μπεσόν να είναι τα υπηθέτητ, είναι η ακουστήρα και το σημαντικό της λέγεστε, τρα ακούσε και κουρεσόρε, που χτώ το δύο κουρεσόρε, το δύο, αλλά που μπεσόν να είναι τα υπηθέτητ, δεν κορροπτών τρίτη. Και μπορεί, εντονούαν, εντοσκούαν, δεν ήταν δύο τρία τύπα. Όσο το είχες, με υπηθέτη, όσο το πεις, hey. Το φταίζω στο δράσιο του χιτέ. Το δράσιο αυτή έρχεται, είστε δεν είναι ούτε πέρα. Με αυτή και πέρα εξεκουτίνη, είστε το πιέλ. Στο κράτη θα το πιέλ. Είστε να το βέτνει στο κράτη. Να είστε όλοι να νιερζίμι, να το βέτνει, να το πάχτα φιγούρα και γετώει αστούς της πρεντικόη. Αν το γιωθώστε, ενώ γιωθώστε σαν πρεντή γιόρτη, μπορείτε ή γετώντα. Σε μανούρια τέστατη βάρη να το γύρω και αθώσα. Εκτός σε πριν ουκά, σε πριν προπότα, αν είναι ουκά, ας δάσεις πολύ διά. Αυτό είναι παρατές δεβόγουλ. Μενούρα σε εσύ, σε εσύ, γεύε τη φιλοσοφία. Να προπότα, τα νί. Στη εννοώ στη ψησία επέα θέαρ, με την Ελλάς. Το ότι είσαι διετός να το μενούρα. Ας σου πρεντικόν το διετός. Και όταν η έμπλευση υπάρχει ιστορία φιλοσοφίας. Τσα θα φιλάνε, τσα θα φιστέγω. Σι ως κοινωτσόν και φιλάνε, σι ως κοινωτσόν και φιστέγω.
Si mund t'i lidhim, si mund t'i zgjidhim, si mund t'i interpretojmë, etjerë, etjerë. Po jo mënyrë jetese. Si që ka qenë atëherë, si që ishte me Sokratin, për shumë. Platoni u... A këtë kështë Sokrati pa ishte... Miza, i shonë lopës ka nga mbrapa. Që dhe nga cmonte njerëz. Në rrugë, në tregë, kudo, në përshpia, fillon të diskutoni, flisni. Shkati interesonte shumë kjo debati. Dhe me pyetje, i vërtetonte, që të tjerë nuk dihin asgjë. Këtë mund të aprovë praktikoni dhe ju vetë, këtu në Shqipëri. Kudo. Kjose dihin, si të bëni pyetje, duke të fare qartë, sa i sakt apo i pasakt është aji që fletë. Sa gjira di apo sa gjira di. Ne për shumë. Në qofë se ju nga bëni pyetjet, si që tu e ti bëni, do kuptoni që tre qereku i pedagogit në Shqipëri nuk jeni për universitet, asë për shkollë mesme. Në qofë se dini se si të bëni pyetjet. Gjeri pa kështë nëve, gjeshtë ashtjesu i gjepërë të qëfar bëjmë neve, përgatisim sine, i është legojmë klasë. Pse të mos bëni një të gjë? Të përgatisim sine, e të bëni pyetjet në klasë. Kjo është ideale, fakt sigurisht. Kjo është shumë e pranueshme. Këtë bën bota. Përgatit mësimin dhe hajtë ta diskutojmë në klasë. Hajtë të flasë, më flasë vetë pedagogu. Nga nuk ka kuptim shumë mërzitshme të flasë të mirë, e ju t'jeni, vetëm të merrni si spungje, nuk ka kuptim, nuk do merrni asgjë. Duhet të merrni pjesë në mësim. Kur të merrni pjesë, mësoni më tepër, por dhe kuptoni, a vlen aq po ju shpjegon apo nuk vlen. Pra duhet të jeni, dhe po them, në parë kresë të bogët të bëjmë tu, duhet të jeni të aktivë. Duhet të merë një pjesë mësit. Pyetë. Qaj një vezhë për kokëve. Shku duhet. Ky ishte Sokrati. I qanë të vezhët, bashkë mëse duhet të të tërë. Që jam miza e përshkojnë, miza lopës, që vjenë shumë pizkon lopër. Metoda e ti ishte metoda ironike që përdori, metoda ironike e nga ato shprehje që gjithosh është një di që zdi asgjë. Një gjë di që zdi asgjë. Zdi asgjë. Po që bjen kundërshtim me një gjë di. Me pjesën e parë sa fjali. Di që zdi asgjë. Ama di diçka. Pa një gjë një me që di. Kjo është ideja ironisë. Unë se di. Po pa ma thuajti, pa ma shpjegoti. Fëllon të klisin ata. Se këtu në Shqipëri për shemë, ti jepësh fjallën dikujt, fëllon të shpjegoj e nga u. Pasa me pyetje, bëte pyetje, edhe dishtë në fund që i të poshtër të vete. Këtu Shqipëri më të përdojnë shumë shpesht të gjë. Ndo një hame. Se që karë vë të folja një antë parë. Ky që Sokrati, Platoni ishte nga ndjekësit e këti. Kur ishte Sokrati, Platoni filloj të shkruaj. Shkruaj dialogje. Platoni ka shkruar vetëm dialogje. Në formë dialogjike është. Ka që është dialogu? Dialogu është fare thjeshtë. Fillon. Shkova në fire, gjatë rrugës takova këta. I thash shumë. Pasaj tha këtë, thash këshu, unë përgjigja, i këshu, kjo i dialogu. Flet njeri, pasaj flet tjetëri. Në këtë dialogje, protagonisti e Sokrati. Pusë në gjithë dialogje, në gjithë dialogje dhe Platonit, protagonist ka qenë Sokrati. Sokrati ishte pra protagonist, a i fliste më të më në gjithë. Dhe qëto dialog ka me i tematik të ndryshme. Platoni i ndërton dialogje në mënyrë të atilë, sa që të tregoj, jo vetëm cila është ideja përgjithshme për një çështje, ideja përgjithshme në shoqëri, po edhe për ta hedhur poshtë atë dhe për të dhënë drejtime të tjera si duhet të jetë ose cila është në të vërtetë, ose si duhet të jetë, ose të paktën cila nuk është. Këtë gjë do të gatojmë për dialogjet. Megjithse dialogjet e Platonit janë dialogje ku trajtohet në një çështje drejtësia, për shembull, për cilën do flasim, burrëria, apo shpirti, apo dashuria, apo tjera, a
asnjëna dhe alojët nuk jep një përkufizim të qartë se çfarë është ajo për cilën po flasim. Nuk jep asnjëherë gatoni një përgjigje. Kjo është e lehtë hapur. Sepse nuk dihet, ndoshta nuk e dinte ai vetë. Nuk është e thjeshtë të përkufizosh diçka. Ai është trajtuar si problematikë. Këto dialogë të gatonit ja ka qenë kaq të rëndësishme. Sa që nga një filozof anglosakson tha këtë gjë për Platon, shkroi këtë gjë, Platoni ose më i gjithë civilizimi i perëndimor, një civilizim i on, gjithë perëndimi është nënshënim me tek Platoni. Ço thotë kjo? Jemi marr me shekujt e shekujt të tërë në verbat e Platonit. Shkojnë sa e nëzishëm është Platonit. I në marrë me shekuj e me shekuj për me verbat e ti. I kemi lexuar, e shtërlexuar, e studiuar, e kemi shkruar, e kemi stërshkruar, për këto me qindra vite. Me mira vite, 2500 vjet, gati. Jemi marrë për me verbat e Platonit. Kaq shumë, sa që kemi formuar këtë gjë që quajmë civilizim për endimu. Nënshënime, që janë nënshënime? Shpjegimi i diçka. Ja marrë Platonin, kam të mendimin tim, kjo është nënshënimi. Dikush tjetër ka parë atë që kam shkruar, ka parë nënshënimin tim, ka vënë një nënshënim vetë, ka vënë idenë e tij. Duke marrë të gjitha këto bashkë, mbërrim tek civilizimi sot nuk pra ka qenë atë që ka qenë Platonin. Megjithëse nuk jete një përkufizim të veçantë se çfarë është ajo për cilën po flet. Dialogjit e tij që ishin aporetikë. Për shkruaj këtu. Aporetikë. Pa fund, pa. Nuk është edhe qartëson diçka. Ka shkuar shumë dialogje, neve do të merremi me njërin nga ato, dy pak. Me nga më të rëndësishme dhe të fundit fare. Më rëndësishmi është nga më të rëndësishme pare, kjo është Republika. Dhe i fundit është ligjet. Republika ka një nën titull, dhe nën titulli quhet, pra titulli është Republika, në titulli rreth drejtësisë. Aty analizon Platon çfarë është drejtësia, çfarë është drejtësia. Dhe pikërisht këtë idenë e drejtësisë e marrin dhe neve që merrim me historinë e ekonomik dhe e aplikojmë në situata të caktuara. Sigurisht, kjo ide e drejtësisë është shumë interesante, ka qenë gjitha kohra. Vazhdon të jetë sigurisht. Ajo që është e veçantë e Platonit është kjo. Platonit kishte një teori të vetë, një filozofi të vetë. Filozofia vetë ishte kundër materializmit. Diçka e prekshme materializmi. Jemi idealist. Çto thotë jesh idealist? Thotë jesh materialist. Nuk bëhet fjalë me kuptimin që idealisti kush flet për ngudzim, apo jo, nuk është fjala e idealist, nuk është kjo, ajo, me cilën e përdojmë këtë fjallë, nuk është kuptim. Idealist është dikush që beson, flasë për Platonin, në një bot të përtejme idesh. Kemi botën reale, e cila në gjenjen, kemi dhe botën e përtejme, botën e ideje. Kjo është kjo idealist. Bota e përtejme, bota e ideve. Realiteti nga gënjen. Kini parë shumë kur flasë për një botë përtejme, nuk bëhet fjalë për fe. Nuk merret Platoni me besimin fetar. Megjithëse, lidhjet mes Platonit, mes filozofisë platonike dhe kristianizmit apo muslimanit, dhe gjithë fedeve, fedeve tjera që tolën pas, janë të drejtë për drejta. Platoni nuk merret alame dhe që. Nuk është bota e përtejme, bota e hymnis, të paktën në kuptim si që kanë besimtarët sot hymnin, por bëhet fjalë për një botë idesh, që ajdoj dhe të dishojmë.
mentaliteti na gënjen. Të jap një shembull. Të çakma. Ju pyes çfarë ngjyre? Ju duket nëse ngjyrat e kompjuterit janë sakta, nëse kjo ngjyra që po gjirojmë janë sakta, kjo duket si jeshile. Ky realitet na tregon që kjo ngjyra këtu është jeshile. Ndaj. Pra një që beson në realitet, një materialist, do të themi kështu, do thoshte ajo është jeshile, praktikisht. Një idealist nuk do ishte kaq. Po një idealist nuk do ishte kaq i thjesht. Pse? Në rregull thotë. Ti po thua që është jeshile. Po në qofë se fikin drita, në qofë se në atë përshem. Një së janë zero, para syve, atje, aty ku s'ka dritë. Së ku drita është e ullë, shumë e dobet. Që një gjërë do kemë? Në jeshile? Si u ishe jo, më të jetë ma erët. Po në mund të kuptojsh në qa që në gjyre është. Po atëherë thotë kjo idealisti, si ka mundësi që për të caktuar, për të thënë, çfarë ngjyre është kjo? Nuk merre drejt për drejt lidhja mes subjektit dhe objektit. Por kjo lidhje varet nga diçka jashtë tyre, që është drita. Të kuptuar për sa interesante është kjo. Nuk është lidhje drejt për drejt kjo. Unë subjekti, them që kjo është jeshile. Pse? Nuk varet nga unë. Nuk varet nga kjo, varet nga diçka tjetër, jashtë nesh, si ka mundësi pra që koncepti i të drejtës, të vërtetës, të mos varet nga subjekti, apo nga objekti, por diçka jashtë tyre. Kjo pra sa interesante bëhet kjo, e gjithë kjo. Në bota në alë, të platon është bota ide, nuk është bota kjo këtu, nuk është reali kjo bota, reali në aspekt që nuk në jep të vërteta që shohim, nuk janë vërteta. Shisat në anagënjejnë, nuk janë vërteta. Përtejnë, bota e përtejnë, bota e ideve, ajo është rarë. Qa është ideja dhe? Kini parësysh, kemi pra botën reale, botën e eksperiencës të gjojnë në mjë shumë, dhe botën reale që është bota e ideve, ajo është ekziston. Eksperienca, bota eksperiencës, merë kuptim nga bota e ideve. Si e merë kuptim? Fakti, që në këtë mënyrë, çdo gjë që ekziston këtu në këtë botë, çdo gjë që ekziston këtu në botë, ka një gjë objekt, është fjallën e fjallë, ka një ide të këti objekti në botën e përtejnë. Këmë sa interesant është kjo ideja e kësaj. Ka idejnë qëto objekt një botë për temi. Këmë pasur një tavolinë për shemë. Tavolina. Qa është tavolina? Drasë me 4 këmë. Kjo është tavolinë, kjo që një tavolinë. Kini parë së shama. Ka lojët të ndryshme tavolinë. Tavolinë fillojnë nësë në barën. Ka gjyra ndryshme, me këmë ndryshme, me atësit ndryshme, me materiale ndryshme, me skema ndryshme. Gjellë tavolina e gjuhë. Si ka mund si të gjenë tavolina e gjellë dhe mërë, nuk janë njëta. Nuk janë njëta. Si pas Platone, ka një tavolin ideale në botën ideve, ideja një tavolin ideale, nga ajo buron, nga ajo marrin kuptim këto gjëre që ne i qenë tavolina të. I qenë gjitha tavolina. I zinë ndryshme me një atjetër. Gjitha tavolina, nuk ka të tavolina të cak. Të barabarta, të njëta. Ndryshme. Bjede që tavolina e qënë. Si ka mështë qënë tavolina? Kushe vërteta? Kjo është tavolina po e tjetër. Të dyja tavolina. Pse se të dyja marrë kuptimin nga jo bota e përtejnë, nga bota e ideve. Ku aty ekziston një tavolin nga e cila marrë kuptimin të. Po kini parashtu që asjera ato nuk është ideale. Ato të botës, asjera nuk është ideale. Asjera nuk është vërteta. Asjera janë imitime të tavolina. Imitime, kjo është bot imitacion, nuk është bot e përte. Për më tepër, kjo është ku hynë të një këtu një artist,
πικτόρ πει η φιάλα. Πικτόρ ομαγεί τα πολύ. Τσάπρον πικτόρι. Πικτόρ είναι τον ημιτατσιόνι. Τα μπορεί να είστε ημιτατσιόνι. Ημιτήν ή ιδέες. Πικτόρ είναι τον ημιτήν. Πρα, και όσο μπότα ιδέα βέβαια είναι φορτέτα, γίνει δύο νιβέλ λάρκτερ φορτέτας. Δεν είναι πλατώνε σκούντερ άρτητ. Δόλοι κούντερ άρτητ. Είστε ποέτ, δόγι που είστε τι κουρούπρα στο βράδυ. Γκρίζει, δόγι. Σκατρόι. Ιστού. Προμετεύω. Δεν ξέρω φούτε δε σου φέα. Όμως σας σαν interessante το ντούνα, έτσι, αν γιάντσα γύρα και λίδε να τρέφερτε τα φέν. Με μην σε σου ουσβηλώ φέα. Σπίτι νερίου βγαίνει από τα τίδερ. Από τα ιδέδερ. Λίγετ για να την πότος ιδέδερ, λίδε χινόρα ιδέ. Μια την πότος προτείνει. Αυτό ντούν διγιούρ, αυτό ντούν ρεσπεκτούρ. Νερίου για να δώσει δύο πιέσεις, τρούπι δε σπίτι. Τρούπι έστω. Material i kompozit dekompozohet, degradon, kur është shpirti është i përjetshëm. Pra, thjesht strehohet në trup i shpirti i njeriut. Sigurisht gjitha ato gjëra që po i them për Platonin, jeni të sigurt që janë vija të përgjithshme, janë shumë të përgjithshme. Në veçantë nuk mund futemi, sepse kundërshtimet ose futemi në veçantë. Në çdo filozof, kundërshtimi është shumë praj. Ndaj, marrë një qëka përgjithshme edhe për cilë të shklasim, si ku që jeni filestar, nuk një dërëshon shumë dhe shumë Platoni, sepse jeni për shkenca ekonomike, nuk jeni për filosofi, me gjitha dhe është interesante të merë një pak Platoni, të dini pak për Platoni. Për më te, për të flasim dhe për edhime vëmik Platoni. Ndaj, dhe duhet të familiarizohen pak me përgjithsi, në përgjithsi me teorin e ti. Pra njeriu ka dy pjesë, shpirti dhe trupi. Trupi dekompozueshëm këtu, bota reale, ndryshon. Ideja, bota e përtejme nuk ndryshon. Bota e përtejme është bota e përhershme, nuk ndryshon asgjë. Janë gjëra siç duhet. Kjo ide e ndryshimit, si ndryshon diçka, i frikson dhe shumë greqikët e lashtë. Po ka kuptim ndryshoj, si mund ndryshoj. Si nga një moment, thjesht shumë momenti dhe tjetër, çfarë ndodhi midis? Ka momente, janë dy momente, është mos njëri. Janë ide fjallë, janë pyte filozofike që kanë nëzirë janë marë filozofët që nga fillimi i kostë, që nga fillimi i filozofisë, edhe akoma nuk jështë në përgjishë. Nëse njeri jeton mirë, atëherë shpirti pas degje shkon një vetë lutë, ju kujton fejnë të sekurishtë. Nëse jeton keqë, atëherë shpirti i kthehet një shpirt tjetër. Kjo nuk tregon ka shumë për fejnë, por... Rikthehet përsëri në tokë një shpirt tjetër. Të shkon nga fet, nga ato besimet hinduiste në të Azis. Është ideja si kështërimi, është kjo ideja. Po i dohe mirë, shkon parajs, po nuk i dohe mirë, shkon fet. Dhe të Platoni thotë që rikthehesh prapë këtu tek trupi, në trupi njeriu. Mirë po, ka një ndryshim thelpsor me shkështrimit dhe Platonit. Platonit nuk është shumë kundër trupit. Jo të vuaj trupin njëri. Jo, mendi i shëndosh me trupit shëndosh. Aty ka burimi kjo shpërhe në greqin e lashtë. Duhet bërë një jetë e mirë. Trupit duhet bërë. Duhet të bërë njeriu individi një jetë të mirë. Qa që jetë e mirë? Kur mund të konsiderojmë që njëri bërë një jetë mirë? Një njëri bërë një jetë mirë edhe në që ka bërë një jetë drejtë. Qëfar është drejtësia të një? Po që drejtësia një fjallë? Këtu është ideja të një? Qëfar është drejtë? Këtu dhim tek... dialogu platonian, dialogu që dhe Republika, nga më të famshme, Platonit, nga më të bukurit, si njësi dialog. Republika fletë për drejtësi. Pra, që tjetosh mirë, duhet tjetosh drejtë. Që
Qa është drejtësia që ideja e të jetuarit drejt, qa është drejtësia? Këtë mundohet të shpjegoj Platoni në librin, në dialogën e ti Republika. Një dy korrigjime që duhet bëni tek libri. Dialogjet, emrat e dialogjeve nuk janë përkthyer të sakta tek shënimet. Do shihni për shembull që fit për Georgia, kur në fakt është Georgia ose Georgia. Fisi për Protagira, kur në fakt është Protagora. Banketi e shigabuar, në fakt është bashkëpirja, pire është përkëtyre dhe në shikë si bashkëpirja. Ke Karmida, në fakt është Harmidi. Lacesi keni, kërës është Lahesi, më sakt. Timeu, më sakt. Keni dhe Filebusi, më sakt. Keni dhe Denis, faktisht Dionis e emër, Denis, është faktisht Dionis. Këtë ka shumë paqartësi libri, por në përgjithësi nuk është përkthyer relativisht mirë, nuk është përkthyer keq. Për Platonin, për Republikën, për të futur në Republikë të flasim në leksionin e ardhshëm, kemi një mësim hyrë sa në përgjithësi, pra çfarë është kjo gjë me cilën po merreni, historia e mendimit ekonomik. Do gjejmë idet ekonomike tek Platoni, pas e do gjejmë tek Aristoteli, pas e do kalem tek Kristianizëm, mund të bëjmë libër që keni nuk fletë për mendimin ekonomik islam, ndoshta bëjmë një parentes të vogël tek ajo, por nuk do ta keni në leksion, sepse nuk keni të shkruar, do shpjegoj ca gjëra aty, e pas e do vazhdojmë derisa të vinim tek shkolla klasike, e të shohim deri ku do na jepet mundësia të vazhdojmë. Do të takohemi përsëri, shpresojmë në mes platformës elektronike që të bëjmë diskutim paraprap, siç ju kam do ju them, si ju kam thënë fakt në dashur mesazh. Mi po me çam kanë thënë tani ka problem platforma ka rënë, kështu që do ju dërgoj përsëri ato mesazhet dhe të komunikojmë përsëri sa më shpejt të mundur, që të bëjmë takim në videokonferencë, pastaj çojmë se do të vazhdojmë. Kalofshi mirë shëndet.